Do të vijmë të mbetemi tek takimi i cilin është duke realizuar me diasporën në Britaninë e Madhe kryeministri Edi Rama, por duke u shkëputur nga fjala e tij për një lidhje të drejtë për drejtë të cilën ne do të realizojmë me avokatin Aim Hasani, i cili ndodhet në Londër në Britaninë e Madhe, nuk e shohim të pranishëm në këtë takim. Zoti Hasani, ka pasur një ftesë për ju dhe pse nuk jeni përgjigjur këtij takimi meqenëse si ju shohim në një ambient tjetër? Gjithë dhe faleminderit shumë për ftesën. Unë nuk kam pas një ftesë për të marrë pjesë në këtë takim të kryeministrit të Shqipërisë, por edhe si kur kisha pas një ftesë tillë, me shumë kënaqësi do ta refuzoja. Faktikisht, në qoftë se i referohemi takimit të sotshëm dhe mënyrës së organizimit, padyshim një pjesë e madhe e këtij organizimi është mbajtur në sekret të plotë nga organizatorët, për arsye se vetë kryeministri i Shqipërisë është një dieni të dhojtë elektoratit që kanë në Britani dhe padyshim dëshirës së zjarrit që kanë qytetarët shqiptarë britanik për të pritur kryeministin e Shqipërisë, njëri ndër shkaktarët kryesor të problemeve dhe arsyeve pse ata janë sot në Britani. Prandaj refuzoj të jem pjesë e këtij takimi dhe padyshim edhe për këto shkak do të isha pjesë e këtij takimi. Zoti Hasani, në qoftë se i referohemi takimit që ka mbajtur me diasporën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka pasur edhe protesta jashtë ambienteve ku mbajt takimi. E protestuesit e kanë cilësuar si një takim me patronazhiste, nga ana tjetër shumë të tjerë të sjedh nga Shqipëria. Çfarë ndodh me takimin i cili po mbahet në Londër ditën e sotme? Ju thoni që ka qenë mjaft diskret i gjithë organizimi. A jeni edhe ju të mendimit ashtu siç edhe një pjesë e shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për prurjet në këtë takim, qoftë nga vendja apo edhe persona të caktuar, të cilët janë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Britaninë e Madhe? Absolutisht, faktet flasin vetë. Të shikosh pjesëmarrjen e sotshme të në mitingun elektoral të organizuar nga kryeministri i Shqipërisë, faktet flasin vetë dhe ta shikosh pjesëmarrjen, padyshim kemi një absolutisht një reflektim të qartë të asaj që qytetarët britanik, qytetarët shqiptarë britanik dhe qytetarët shqiptarë që të Republikës së Shqipërisë që jetojnë në Britani. Pra, kemi një pjesëmarrje të ulët, një indiferentizëm total ndaj vizitës elektorale të kryeministrit të Shqipërisë, dhe ajo që duhet të them është se qytetarët shqiptarë jo vetëm se nuk kanë absolutisht entuziazëm për qeverinë aktuale, që nuk ka çfarë të udhëtoj të ofrojë qytetarëve shqiptarë në 11 vite qeverisjen në fund të mandatit të tretë, por kemi një anë tjetër, kemi një pakënaqësi të jashtëzakonshme edhe ndaj opozitës zyrtare, ndaj Partisë Demokratike, ndaj liderit të saj, dhe padyshim shqiptarët presin një ndryshim të ri, presin një politikë të re larg nga ajo e hiq kryeministrit të partisë, e hiq presidentit, kryetarit ligjor të Partisë Demokratike, dhe shqiptarët presin një politikë të re larg nga ajo 34 viteve konfrontuese antishqiptare që kanë dërguar mi gjysmën e shqiptarëve në emigracion, dhe padyshim kjo shfaqje në ekranet tuaja e mitingut elektoral të kryeministrit dhe ajo që është jashtë tregon qartë që qytetarët shqiptar masivisht refuzojnë dhe braktisin këtë politikë 34 vjeçare antishqiptare që i ka detyruar gjysmën e tyre të jenë në emigrim sot. Zoti Hasani, nëse bëjmë një krahasim me takimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pati një protestë e cila u mbajt jashtë ambienteve ku zhvilloi edhe takimin. Ndërkohë ne sot kemi vënë re diçka. Ka pasur disa thirrje kundër kryeministrit Rama jashtë pallatit të sportit ku mbahet takimi aktualisht në Londër, po ashtu nga ana tjetër ka pasur thirrje edhe brenda sallës për largimin e kryeministrit Edi Rama, ku siç ne kemi ndjekur sa herë që thirrej Rama ik, nga ana tjetër kishte edhe thirrje Edi Rama për të mundur zërin e të parëve. Duke qartë besoj edhe ajo që ju thoni që ka thirrje për largimin e këtij kryeministri, por nuk shohim ndonjë thirrje për opozitën e cila tashmë vjen tjetë t'il në vëndin ton. Si mendoni se do të ndikoj e gjithë kjo qasje e shqiptarëve të cilët jetojnë në Britaninë e Madhe, me qënë se tashmë në zgjedhjet e ardhshme kanë edhe të drejtën e votës e njërë ndryshe si vota e diasporës?
Jam krenar që nga Britania ky tempulli demokracisë i lirisë, tempulli i respektit ndaj votës dhe mendimit të qytetarëve, politikanët shqiptar marrin një mësim spektakolar se si qytetar ullhesit nuk duhet dhe nuk mund të tallen me qytetarët e tyre. Padyshim, këtë takim sot shihet një refuzim total i qytetarëve shqiptarë që jetojnë në Britani ndaj kryeministrit dhe partisë në pushtet që po qeverisë për 11 vite që për hir të faktit është në pushtet që nga viti 2000, nga viti 1997 kryeministri aktual. Por, kjo i tregoj vendin edhe asaj që quhet pseudo opozit, një që ka mbaruar, shteruar totalisht entuziazmi për atë që quhet Parti Demokratike e drejtuar nga ish presidenti dhe ish kryeministri i Shqipërisë, i cili ka dëgëri të mëlla me, padyshim, me shtetin dhe gjykatat britanike, dhe kjo është parë qartë, dhe kjo do thotë, clear, qartë që asnjëri dhe asnjëri nuk i frymëzojnë qytetarët shqiptar, absolutisht protestat janë demokratike, janë të pranueshme si brenda dhe jashtë, dhe unë vlerësoj çdo qytetar që është sot në këtë ditë me stuhi dhe në ditë të vështirë sot në Londër nga ana e modit që kanë dalë aty që protestojnë, por kurseci dëshira e tyre për të protestuar nuk duhet të lexohet si një mesazh mbështetje për liderat aktual të opozitës, absolutisht të cilët e kanë të qartë që nuk kanë absolutisht asnjë mbështetje në qytetarë shqiptar, dhe një politike re, europiane, demokratike, qytetare, duhet dhe do të lindë në Shqipëri me mbështetjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe sidomos Britanisë në vendin ku po zhvillohen të ngjarje sot. E kuptoj, jemi në fund me kohën, zoti Hasani. Do doja një koment nga ana juaj për parashikim nëse mund ta quajmë. Si mendoni se do shkojë ky takim i ditës së sotme? Pasi nisi me nota patriotizmi nga ana e kryeministrit ton dhe nuk kaloi pa u nervozuar paktën që në minutat e para nisur nga thirrjet kundra tij nga brenda sallës. Kryeministri do ta kesh ditur që nga përpara që në Londër do të ketë një absolutisht pritje që ai nuk e ka dëshirë, nuk e dëshiron dhe nuk e do, dhe mendoj që sot nga ky takim kryeministri i Shqipërisë, por padyshim edhe liderët që në opozicion nuk frymëzojnë asnjëri, kanë marrë dhe marrin një mesazh të qartë që shqiptarët po zgjohen, që shqiptarët duan një politikë ndryshe nga ajo 34 vjeçare që ku tre persona, Sali Berisha, Edi Rama dhe Ilir Meta drejtojnë Shqipërinë dhe duan që difuzin e të mbajnë në batakun e tyre. 50% e tyre e shqiptarëve që jetojnë në jashtë Shqipërisë e refuzojnë të, dhe padyshim jam i sigurt që edhe qytetarët në Shqipëri refuzojnë këtë sundim të këtyre ullhesëve për 34 vite dhe kërkojnë dhe dëshirojnë një politikë të re, një politikë evropiane në shërbim të tyre, të fëmijëve të tyre, që ata mos largohen nga vatrat e tyre, që ata që janë larguar mbi 50% të kthehen të dhe për Shqipëria të popullohet edhe një herë dhe të mos zhdukemi si komb. Kjo është mesazhi më i mirë që merr lideri i qeverisë dhe padyshim mesazhi që marrin edhe ata lidra që pretendojnë që janë bëjnë opozitën ndaj Edi Ramës, por janë të gjithë bashkë. Faleminderit. Faleminderit edhe ju, zoti Hasani, ju uroj një ditë të mbarë, na mbetet të ndjekim zhvillimet në vijim.